atëre. Si jeni more kalamaja? Si jeni more shokët e mi? Do kënaqemi shumë sonte. Do jeni shëmbullor apo jo? Dëgjoj, më thuaj kush janë tre rregulla magjike që ke mësuar këtu Azja? Tre rregulla. Kur të them unë emrin, si duhet përgjigjesh ti? Udhëro. Si duhet them unë Amber kur them emrin tënd? Amber. Udhëro. Bravo. Nuk them asnjëherë ë, po them udhëro. Çfarë rregulli të dytë magjik kemi këtu në vetë spektakli kur pyesim ti intervistuarit? Duhet ta shikojmë sy. Si the dhe ti Flavio? Duhet ta shikojmë sy. Bravo. Tjetër, çfarë kemi një rregull tjetër magjik te ky spektakli? Shumë të fort. Do ma thotë Kiani një rregull tjetër. Me radhë. Jepi Kian. Që nuk duhet të çojmë në karrige te Peter Pani. S'do të bëjmë rrëmuajs. Tristani. Ito, a më ka thënë që po të çojmë prap dënohet vera e veti. Ne të dënojmë, po të çojmë apo ju të dënojmë? Jo, ju të dy. Dëgjoj. Asë një fëmi nuk dënojë, këtu se fëmijët nuk dënojnë, se nuk e pëlqejnë fare konceptin e dënimit. E pra. Kjo fjallë nuk është e dura. E pra. Thjesht nuk duhet të bëjmë rëmuj, kaq, shumë e thjesht, po nuk dënojë, ta seri. Flavio. Do në përjashtoj një. Do në përjashtoj neve. Po u quat ju dhe po për rëmuj e ne të ikim në shpi. Do dalim të papun. Po Zholia vogël këtu, 3 vjeç e gjysmë Zholia. Po si je, moj Zholi, moj Zholi, po ma i pak dorën, të lutem ta pus pak dorën të ndër. Do kënaqemi shumë, do bëjmë shumë qef sot. Po do themi edhe disa gjëra të mençura shumë. Po ti e di ndonjë rregull tjetër magjik që kemi thënë këtu te Peter Pani? Çfarë rregulli tjetër magjik kemi neve këtu te Peter Pani? Ti Flavio shumë i ditur na dole. Shumë i ditur na doli Flavio. Na e thuaj një rregull tjetër. Egoj tjetër është se duhet të shikon në sy, të rituj. Këtë e paske mësuar shumë mirë.